Një nga çështjet më shqetësuese për qytetarët, por që nuk ka vëmendjen e duhur mediatike, lidhet me rrezikun e rrezatimeve që vijnë nga antenat e kompanive celulare, të cilat vendosen në tarracat e pallateve. Në Durrës si gjen kudo. Mjafton të dalësh në një nga lagjet e qytetit për të dalluar lehtësisht se numri i antenave është rritur ndjeshëm, ndërkohë që banorët janë të pafuqishëm të ankohen apo të marrin informacionin që u nevojitet. Madje mund t'i identifikosh lehtësisht edhe në tarracat e institucioneve shtetërore. Mungesa e informacionit nga njëra anë dhe mos respektimi i ligjit nga ana tjetër ka bërë që të krijohet një situatë kaotike, e cila të paktën sa afërmi nuk pritet të marrë zgjidhje. Numri më i lartë i këtyre antenave në Durrës duket se është në periferi. Është i njohur ndikimi negativ i antenave kur ato shkelin kodin teknik të largësisë nga vendet e banuara. Nëse i keni në një pallat pranë tuajit, jeni edhe më të rrezikuar, sepse sipas studimeve, më të ekspozuar ndaj rrezatimit jo ionizues, që i përhapin antenat, janë objektet përreth sesa i mbi të cilin është vendosur. Pak javë më parë është mundësuar hiqja e antenave që ishin të vendosura prej 2 vitesh mbi tarracën e Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu, ndërkohë që numri i tyre në tarracat e pallateve të banuar vazhdon të jetë i lartë.